Sporta, që date është sot? Pse, nuk e ditje? Qëfar do të thot 17 maj për ju? E kërëtë, ja kanë p***i motër me që 17 maj, po i di unë qarë p***i një 17 maj. Po përbe d***a s'ta la fërë. Se zgjetori takimit Ramës me Bashën? Po i kërëtë, ja kanë p***i motër në edhe Ramës edhe Bashën e të tërë. Po i kërëtë, se... Për zgjetori i shemës e teatrit. Plasi k***i. O, nas, no. No, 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 no. Nuk. Nuk kam kënë. Lërë ata gjithë gjyre, më vëllaj që kalonë Ulberin të knaqë sot. Pse që e kemi da ajo festë neve? Është takimi i Ramës me Bashën, marveshja. Këto nuk mi interesojnë hiqë. Po përshemi në teatrin? Masi më ka shemë shpinë të heme, atë mi në punë. Aman, mërë aman. Së mi intereson fare. Mo po fare, po i hikë me gjithë ata. Dita ndërkombëtare personave LGBTI. Zonë, çfarë date sot? 17 maj, dita e LGBT-së. Këtë vit është hyrë në 21. Digjet se? Di, ja, nuk digje fare. Ajo LGBT-ja është tamam. Ne kemi shtimin e datës 21, do shkojmë? Po, patjetër. Po pse sot me 21 kur është me 17 dita ndërkombëtare? Sepse është një ndryshim me i datës për Pride dhe duhet ta zbatojmë. Dorda. Ska ndiku ky lulzim Basha me Ramën që janë takuar. Nuk e di, nuk më interesojnë ata dy. Ne jemi qeveri më vet. Në 2017 ishte ditë historike, dita ku ato përqafon njëri tjetrin gjatë paradës tonë. Ma nisë një. As ma ndjen se çfarë thot politika. Zëri sikur e kanë festuar 17 maj në Rama dhe Basha. Dita e parë kemi qenë thjesht 10 veta. 2012-ën kur ishin vetëm 12 veta. Një pak më parë ta 12, një nga emocioni. 10 apo 12 apo 13 apo 15, por gjithsej kemi qenë 10 veta në nismëtar. A jetoj në Tirana. Jetoj në Tirana. 2 vjetë e... Këtë vitë njësëtim një slogan, në jemi familje. Po. Në jemi familje! Në jemi familje! Këj slogan faktikisht ka për target vetë komunitetin, familjet LGBT janë fakt, janë familje që egzistojnë në komunitetin tonë. Ne jemi familje dhe një familje e fort, isha da gjithë mund kina më këndë fort. Sepse ne të gjithë bashkë jemi një. Zdo pjesëtar të komunitetit LGBT, po. Ne jemi familje. Ne të gjithë këtu qa shefti, ne jemi një familje. Si po duket atmosfera sot? Fantastike? Fantastike. Po, jemi gati për t'i thënë gjithve, jemi këtu me ju, me komunitetin. Jemi një familje. Jemi një familje. Këtëm bashkë. Ndryshime, sidomos se brezi i ri, sepse janë më të guximshëm, janë më të hapur ndaj vetes. Kjo është shumë e rëndësishme që njerëzit kanë filluar të kuptojnë ndjeshmërinë e të qenurit LGBT. Stop bullizimi dhe stop dhunës, ju lutem. Si e ke jetën sot? Je qet e lumtur këtu në Shqipëri? Ja, sepse këtu ka akoma bullizëm, ka akoma racizëm, ka akoma, dhe më thënë, homofobi. Që nge si princesha e... E fajmë dirit shumë. Qi që nge mashkull 100%. Të thot njëri të ngësha b***. Sigurisht që ka. Si e merti, si kompliment? Si kompliment. Zëmje në pjesë të një parada. Me gjithë për të vush, bre! Jo, dhe i rovshë. Do ikin, do ikin. It's really beautiful. Jeni prapë? Pra! E drejta dyna? Kunder. Kunder? Kunder. Pra! Ne s'kemi buk të amë! Kunder të sepa! Jeme Piranjan dhe Brazar, nuk jeme... Po vla, mësëm përzima ato mu. Ajde! Unë nuk jam pra, unë nuk e dija për qa u bëtë e vla. Jemi ratë tjetër në. Pra për kunder? Gjese ku shë ndive? A të pusit puth me vlaje? I ko pëtego. Ha? Kullë në të poshë! Ma me të pudhirë! Dem pë Degenerim total. Ika, ik me gjithë ta ik. Bra! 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 Hajde, bra! As një opinion, se cilin të bëqatoj. Kundre, kundre. Beri shef, sa doni. Mëse, vrisi mëse. Beri një pjesë, ajse. Beri shefi, beri shef. Pro familje, s'pa tjetër. Kundar, kundar. Më sigurisht që pro. Diskutohet, nëse bëni më si pytje. Sa që ka shtu për George? Jo, nuk jam dakord. I pranoj. I pranoj. Po. I'm pro. You are pro. Pro.
shpirt, o yll, o drit. I pro apo kundër paradës LGBT? Është pro.